kalojmë te personazhi tjetër, që është gazetari Eni Shehu. Ne Enin ne duam shumë. Eni tash unë kam pas në klasë shkollore. Jo, kam pas në gjimnaz. Eni ka qenë gjimnaz dhe kur kemi qenë gjimnaz me Enin, Eni ka pas qenë gjithmonë shumë. A gota... Mos u shtrim më shumë, Roza, se po na vjen këtu. Eni se, do më dhenë, nga trojnë personajet sot, ha? Eni është, se thonë, pse imi tonë ashtu, në fakt, karakteri evolon, se duket që unë Eni në bëjë si gej. Për informacion, Eni është, jo, sa për informacion në gjimnaz, Eni ka qenë një nga çunat në shkollën e mesme që kanë ndruar të gjitha gocat që kanë qenë më të bukurat e shkollës, Eni ka pas dashnore. Me vërtet! Bravo, Eni! Ja, ky Eni, ky Eni. Super djalë! A i Eni ka pasur gocat më të bukurat, nështu me i përmënda to, po i din shumë mirë që malë stafistët, çunat me lekë dhe gangsterat që do më të bli Audin 2200, vla, Audi A4 ishte... Gjë e madhe. Gjë shumë e madhe. Dhe këta merni në Enin dhe i thoshin Enit na... Afroshin Eni që ti mërshin gozën. Eni, kura jep të i thosht e ikva se ka maru punu me këta, e ngelqin ata. Dhe nga i nati fillonin e shanin, qa nuk zini të lafe. Po Eni në ka pasë shkollë dhe Eni është personajë që bëj unë. Eni të folur në zërin e ka këshu, o mërë, që kemi që bënë sje. Po. Isha mbrëm shkollë atje, pasaj se si e bëj unë, është drejt autorit. Po. Se dhe Gjergji nuk është sështë mota mua ashtu si që bëj unë. Ta mama ashtu se bënd ti. Normalisht është i qik edhe talenti dhe aktrimi që futet. Mos ma bëj shumë qefi, se po ma bërë më shumë pasaj nuk du ditë që do bëj pasaj. O zemra ime, zhvishu. Shiko, to lafe që unë e emision, vdesun. Po është momenti kur delshu për jashtë, o zemra që amë thati, të lutëm shumë, se nuk kemi kështu. Hajde, vazhdojmë.